sikur Berisha tha që Rama e ka blerë dashulën dhe ai shndruan e paterisë të Ramës. Ja. Jo, Berisha ashtu e thamë. Po të tregojmë njerëzve që Dash Sula ka kandiduar me partinë e Alberti Klapaj, thjesht për shpjeguar kontekstin. Ja, tashi për truqet e Berishës dhe për mënyrat konspirative të Berishës e dim është mjeshtër. Po është i pabesueshëm, problemi është i pabesueshëm. I pabesueshëm është turi tash. Nuk është ne e dim Dash Sulën kush është, e dim Berishën kush është, dhe unë nuk mendoj që ka pas ble Rama e Sulën, atë Dash Sulën për të kriju gjithë këtë skenë. Pse gjysma e Partisë Demokratike besoi që Rama kishte blerë Lulzim Bashën sipas akuzave që bëri Berisha. Dhe si doli e ka blerë, e vërteta është që se ka blerë. E vërteta është e ka me besuan, sa dalje vërteta Kjo parti është bërë me gjithmonë parti qesharake. Sepse të gjithë këta që thuti, përfshi Dash Sulën, Bardhin e të gjithë, kur doli ajo nëngrada e Berishës, këta gjithë thanë që ne nuk i prishim marrëdhënien e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jemi dakord kështu, dhe e preashtun nga grupi parlamentar Berishën. Nuk e bën të gjithë, por vetëm Basha këtë, mos ja japim mëkatin të gjithë. Kjo ishte një sipërmarrje vetëm e Lulzim Bashës. Të lutem. Cili nuk pati guximin, nuk u bë asnjë votim. Nuk u bë. A deklaruan atë gjithë njëri Matiesit e nuk prishin marrëdhënien me Shtetet e Bashkuara. Atë e thotë Sali Berisha sot, e ka thënë çdo herë që më shqipani jam në rregull. Po thjesht mos u lënë në qafë për gjë që si kanë bërë.